As nuk mund të vina me marrë. Publike dhe s'ki nevoj me ndërhynë jo, kam nevoj, kam nevoj me ndërhynë. As kjo mbledhje nuk kaloi pa përplasje. Këto madje u krahasuan me një serial latinoamerikan. Se jemi këshëndru në serial Kassandra, ta zhdi cila epizod është sot. Sërish protagonist janë Sami Kurteshi e Alim Rama, të dy përfaqësues të vetëvendosjes në KQZ, që drejtonin akuza kundrejt Valdet e Dakës. Ka vaj KQZ janë se ka vendosur KQZ. Duhet me njoftu për zapër, me thonë, gabim e kene, edhe këthene vendimin e ju. Krejt këto nuk janë befasi për të, madje është veç falenderuese. Fajtori kujdestar për gjitha që ka ndodhë në Kosovë, falënderit, edhe për ato që ka ndodhë në KQZ, fajtorën Valdet e Daka, edhe falënderit, edhe për ato që më keni bo kaq të fuqishme. Derisa Rama e Kurteshi akuzonin që Daka si kryesuese e shkeli në disa raste ligjin, reagoi edhe Sami Amiti, përfaqësuesi LDK-s. Nëse këta kanë dilema, mos në armojnë ligjërata, pranda janë balancimi pushteteve ekziston, le të shkojnë dhe le të qojnë bzapen, gjykate, mos në ligjerojnë këto se kanë të prua. Edhe në përfundim të mbledhjes, pati debat kur Daka u bëri me dije Ramës e Kurteshit, se kjo sallë mbledhjeve nuk duhet të përdoret për konferencat të tjera. Edhe kjo sallë nuk është për media, për konferenca për shtyp të përfaqësuesve të subjekteve politike. Por veshi nuk i avuri Sami Kurteshit që vazhdoi akuzat, pikërisht në atë që Daka tha se është e ndaluar. Personalisht, Valdet e Daka është kreu i këti krimi brenda KQZ-s. Në fakt, gati të gjitha mbledhjet e fundit të KQZ-s janë përcjellë me përplasje ndërmjet dy antarëve të vetëvendosjes e Valdet e Dakës. Ke bo pyetje vetës pse, sepse e bo palë, në vend se me rrujt neutral e bo palë.